Gjithçka për të shkuar në presidentin rus Vladimir Putin ishte mister, por jo më. Revista Time arriti të gërmojë në të kaluarën e presidentit misterios, matje siguroi dhe foto të presidentit. Vladimir ishte i vetmi djalë që i mbijetoi familjes Putin në luftën e dytë botërore, nga tre djemtë e familjes. Shoqëria e shkollës fillore tregojnë për revistën Time se nëse dikush e ofendonte, ai menjëherë hidhej sipër e kafshonte i shkurtë flokët, bënte gjithçka për ta turpëruar atë në çfarëdo lloj mënyre. Putin nisi të merrte pjesë në artet marciale si karate dhe judo. Dhe në moshë të herët, influencuar nga libra dhe shfaqje televizive, a i bëhet pjesë e shërbimit sekret rus. Në vitet 1970 u martua me gruan e ti të parë Ludvila. Në vitin 1984, shërbimi sekret rus e dërgon në Dresden të Gjermanis, nga ku përpiqet të rekruton të student të huaj. Pasi muri i Berlinit të ran dhe bashkimi sovjetik filloj të shpërbëhet, Putin dhe familia e ti u këthyje në shtëpi. Në vitin 1991, Putin le përfundimisht shërbimin sekret rus, duke marrë një post si zëvendës kryetar në Shën Petersburg.